Emigrojnë gjithë familja, Altin? Emigrojnë gati gjithë. Fillimisht shkojnë baba. Në vitin? Shumë kohë, kemi ne shumë kohë pa babën. Për fillim të vitit 90. Pastaj kur u bëna gati 16 vjeç, se kam ikë shumë i ri, ika unë dhe lash mamin dhe vllajin këtu. Pastaj takoj me ikë vllajt, në mama s'mund të lëvizte sepse kishim gjyshen e vjetër. Një periudhë kohë kanë ndajt tre vajzat e hajt se ne kishim si motra, me thënë drejtë. Po, si motrat tona. Kështu që i ka taku me nejtë shumë kohë të ndami dhe të bashku si familje dhe kjo... Fakti që ti ike, që i ke 16 vjetë që bje që të mënd edhe shkollën e le. Po, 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 kam nga shkollën për gjysë, nga shkollën për gjysë. Me zisë se nuk kam qanë një Europë shumë i përkushtum, por në disa lëndë ishim absolut, të më thonë ishim i pari klasës matematike, disa këshu. Pastaj tjerat si ne, sepse ishte për ju dhe atjere, po më fakt që e kam pasar... Shkollimin, të... Zoja e kisha pak, të më thonë dëshirë, me zisë e kam praktisë mesmen për gjysë. Shku është edhe vlaj pastaj mrapa ka pambaru... Një shkollë profesionale, elektroteknik... Në Itali? Apo këtu, pa ikur akoma në Itali. Aty, do më dhënë kuptohet arsyet pse zjodhi që të shkonte babaj fillimisht, pastaj shkove ti, vetëm 16 vjeç, cila ishte jeta që gjeta atje dhe çfarë tu desh ty të bëje fillimisht? Ne puna e parë ka qenë tek një gumisteri. Okej. Pastaj film mbrapa, mas 2 muajsh fillova punë lavapjatës dhe një mëzguzhinier tek një restorant. Edhe jetonim me shok tjerë, jetonim veti katërt në shtëpi. Babi jetonte pak më larg sepse ai kishte i ofrojmë për të hanë për pritë për fjet në një bujtin malore. Ndërkohë vllai ishte në Shqipëri dhe i takonte me foler mas herë tek ne, si thënë, me gjithë mamën. Jetë si tonat, me sakrifica pa fund, pa dyshim. Edhe me vuajtje, me fugalek, si që kanë kalu gjithë shqiptarët në atë periudhë. Po i kujton cilat kanë qënë ndjesit e tua, se vetëm 16 vjetës, do shë ati kisha marrë shumë përgjësi mbi supe, pa varësish moshës, po prapi vogël ke qenë. Unë kam pas një ndjesi që kam edhe sot, që ishte ndjesi e minjojës për qëfar kam. Do më thënë, kur kam ikë, më rrisë të zemra si lepoj dhe kam fillu me qajtë kur ika. Normalisht, kur këtheva shpinën mamë, se kur më pau mama, kur e përshneta, jo, po mbrapa. Por, nga ona tjetër, me zisi ishte kjo, unë, të përën, kisha dhe i farë gëzimit për qëfarë, për mundësi që po mjepe. Edhe, me këshu me peshkeregjo, kemi vjellë në peshkeregjo, si gjithë. Dhe përë ishim mush pëllot aty. Qa kemi vjellë? Jo, praktikisht ishim gjithë. Ju përzihej. Ta shumë shne Altini me këto punë. Volëm. Të një për bom të ndershëm. Jo, pjesa në tokë komplet, pjesa në një ishim rreth 100 e sa veta gati, se maj men pare. Dhe ishim shumë ngushtë, nuk mund dilim si për sepse na ishim udhëtimi palishëm. Dhe aty nga funi filloi e zihej pastaj edhe gjithë fillojnë të vjedhë atje dikush dhe u bë kështu. Sakrificat tona, por e them për një herë, fakti që kam gjetë punë me njerëz sa shkove. Po. Fakti që ke ushimin në darkë, fakti që kishim mundësi të lashim më nxehtë. Janë gjërat bazike që janë ndjesi të mira se jo vetëm unë, besoj se shumë kush nuk duhet t'i harroje kur jena përballë për herë të parë sepse nuk i kemi pas. Dhe ne e kemi shumë... Ja, imagino ti veçon të më thënë ujnë e ngrotë, që të është dukur diçka... Unë akoma sot, kur futem të dush i shpistime dhe kam ujtë ngrotë, në knashem. Dhe thamë, sa mire kam. Ose kur ke ushqim, kur ke mundësin me pas me që u fëmijit më shkollë, do t'jemi t'lumëtur për qëfar kemi, adin. Nuk do t'a humim kur këtë njësi. Ndo është ta unë, aty ku jetoj, tani si jemi më fisht, jemi më fshat, dhe më thënë, përbalimi me kujtujme tona, për para, dhe na ka mbet kjo ndjenja e mirënjohjes pak më e thellë sepse je përdit me përballesh me shkumen tonë, me shkumen tonë për ditë dhe kjo të ndihmon për mendimin tim. Po kjo është një çelës i mirë për me qenë i lumtur ka herë pa pas nevojë me bë namin dhe një nga gjërat që na ka ruajt për mendimin tim mua vllajin është fakti që nuk kena babzi ekonomike. Sepse kjo është të i prish vllajin me vllahën, dhe kjo është të mërshme për minimin tim. Shumë herë është të ndodhë në shumë vene, ku prona, parja, pasunia... Po si kufizohet kjo? Si kufizohet kjo babzi ekonomike? Duke që një knashme atë që farë ke, dhe duke mos mi dhënë shumë vlerë pas taj gjënave të te për ta, tos janë superflue, si nuk kanë erën si absolute, për të thënë jo, po pëse s'po bëjmë dhe kasë, pëse po kemi kasë, kjo për asysh. Sidomos, kur këto gjëna i arritë shkallë mas shkallë, kundrejt djerës tane, kundrejt djerës familjes i herë, dhe pastaj edhe tona, edhe familjes tonë, totale grave tona tjera, kur ti i shef gjdo dit duke i ngrit
me durë tuja edhe duke e patë ngritjen avash-avash të menjedichme të gjdo dite. E normalisht që ti nuk pretendon pastaj se jo duhet me e ban dhe kytë, jo po kam kytë fiksimin tim, ja po e blejë, jo tjerë, tjerë. Qartë, qartë. Pra i merë gjanat ma shtrut edhe ma avash-avash, sëpse... Pasaj është faktim familjarë. Mirë, po këtë jemi të pika kur bashkoheni në Itali. Si shkon ti? Unë kam ikë mas këti besoj nga 3 vjetë, 4 vjetë. Atëherë ishte marova këtë kursin, punë nuk po gjeja. Normalisht ishte ajo përshpëritja këtë brezit tonë që jo këshu zbahet, jo për të arrivazhdu prapë shkollën mu dukte si humje kohë, sepse ishte kjo shpresa që... Nuk e di pse asta tham vetë, masë ishte edhe tendencë, edhe ne ishim atë moshi, nuk e konceptoshem ashtu si që ishte, thjeshtu im influencoshem nga fjalët, masë edhe dikujt tjetër, edhe vendosa i thash babi tim du me ardhe dhe unë atje në Italia, okej, tha, e pau që ishim i bindur, shkoj udhtoj vetëm, normalisht nuk kam shku ilegal, më kanë ba letrat, edhe kam shku normalisht si shkojnë gjithë me traget, me tren. Pra nuk kalove në për ato sikletet e Altinit. Nuk e kam pas sakrificin e Altinit, realisht. Dhe aty më përret kjo dhe më thotë do të shoj aty ku do punosh. Edhe merë nga autopuzin, qënë të një kë ishte një kështjele vjetër, një ishë restorant edhe bashkën evenimente darës, me shukëshu. Më thotë do punosh, i thash do më prezentosh majnë, se unë asë gjuën nuk e dishim majnë. Do ikun punë, thasë kam kotha, ti shko prezentosh, e din që presin e kështu, okej. Hymë mërina dhe më thojnë, okej, mirë se erdhe, jam Antoni, u prezentove, vazhdoj punan. Këto ishen në një fshat më më siper. Po dita parë që më rritë në Itali, shkove më punë, se s'kishtë të koaldini. Shikon që i ka pas fillimin, ka gjetu drejtoreshen e kësa i shtëpis vjetër që ishte një shtëpi fisnikë shumë e pasur, që ishte këtë në hotel, nga ata fisnikët që kishin sa vila e zogut, këtu ishte shtëpia shëpëtorve, jo ajo kryesore. Logarit. Nga këto, bilat fisnike. Shkon aty këtë dhe gjenë drejtoreshën, që ishte konvertu në hotel pastaj, që po malkonte me qelësës, po hapte i derë. I thot kjo, a ka mundësi, i thot unë, po kush jeti, i thot jam filani, ka martu si ndimës. Po qa diti, i thot, mje pak edhe shmerë një kile qelësa kjo, dhe hap derën, dhe gjenë qelësin fikse, i thot, po si e gjete? Po, unë të pash ta këtu, pash markën e Chelsea, ta këtu pash markën e Braves dhe e futa, ta kështë ishte shumë e tjeshtë, është tip shumë smart. Zika që po prishëm, një orë që futë e nëzirë të Chelsea, ishëm e valizë që më tha do të shoqëroje dhe e pava që nuk ja doli kur, thashtë, thjesht në logika më shkoj që ta pëse mos... Jo, në regu ke gjëndi, po të nga cmonë këtë vlajë, është shumë smart, është e gjeti, marrë në... Po, ama i tha albanezi, ju thë dim hapë dyrë.